kriminalitetit, krimit që e ka bën kush, e ka bën Firauni. Vë në gjini dhe shpëton nga ky kriminal. Dikush ka me thonë atë tutali hoxha për temës. Të na, është krenari me nejtë me një kriminal. Filani është, këtë dynjaja një. A një në gjamia, jashtë gjamia që një. A dini kush është kriminal? Po, është Firauni e Bugjeli. Amo kriminal, më në me. Jënë edhe ata shka e kanë për kra e Bugjelin edhe Firauni. Së po du me dalë për temës. Jëmë të ju thonë, ju, qka jeni këtu dhe qka jeni dhe gjoni. Kriminal je dhe ti qka e përkraf kriminalin sot dhe i thot, ti je tamam, ti je zot njaj madhë, ti je, ti je, ti je, ti je. Ti je kur kush hi që je. Dyku bikë dhej, këjtë këne me hi. Ja shkon gjenet, janë gjenet. Amo me kriminal dhëk, nuk shkon gjenet, shkon gjenem. Kush të largon ti pi kriminalitetit, pi krimit, prej zullumit, të largon veç dashuria Zotit dhe bindja se të ajke në më këthy, ajta ka dhonë shpirtin e manet. Ai ta ka dhënë trupin e manet, ai ta ka dhënë mendjen e manet. Ai ta ka dhënë menaxhimin e dashurisë në dynjatën e manet. Kush jeti me voçë rudira. E hala më i keq, nëse është dikush i keq, ti je më i keq te i cili e arsyeton të keqin dhe i thu kjo është shumë burr i madh është. Na dhën kryet vendit i hungjë ata shka s'din me lexu Kur'an. Na dhën kryet vendit i hungjë ata shirk çaj banë Allahit, do i thonë se kjo është zotni i madh. Ket Maqedonia, ket Kosova një herë. Po është rënë acak i maj madhë, është ka se një fallajnë është rënë acak. Vëllahi, billahi, së mund më konë, është ka besonë Allah një drejtë. është ka besonë Allah në më konë i sinqerë, së mund më konë. është ka besonë Allah në më konë, mësë me pas dashurinë, s'ka shansë.